kratët dhe prandaj jam për përgjësit. U ndërtua kjo, ishte dopsi e kryesis, dopsi e partis dhe dopsi e shoqërisë, të cilët nuk reagojnë ndaj autokratëve. Nuk demokratizohet Shqipëria, po nuk u demokratizon partit. Zoti Basha, një njeri nga Perëndimi, i jep dorë heqjen, liro partin, fresh air dhe të rimarrë vetëm kjo parti dhe të kandidojnë të gjithë. Kaq. Pra që blaj. Ai mund të rikandidojë prapë. Është shumë i lirë. Se po drejtohesh. Jo, meqenëse më radikal se ty. Pra që blaj. Atëre, me gjithë respektin për zotin Halizoti se dëgjova gjatë kohës, Partia Demokratike të thadhe zhej vazhdimisht dhe jam në një mendim që nuk është real politik, sepse Partia Demokratike ka nevojë të bëhet një parti elektorale, pra të zgjerojë bazën e saj përfaqësimit. Po ka treguar që ky model nuk është i suksesshëm. Të kthehet te demokratët e tjerë. Të rikthehet në parti elektorale. Se ka qenë parti elektorale. Jo, të rikthehet, se ka qenë parti elektorale. Nuk duhet të jenë fair. Ky sistem që është ashtu është i dështuar. Po, po, dëgjova, ta mbaroj. Pra, të bëhet parti elektorale të zgjerojë bazën e përfaqësimit, të respektohet është ti respektoj ato shtresat që thot ju, ish pronar, ish përndjekur, nga ka dalë, sepse i duket se ka pasur në xhep ato dhe nuk është marrë me ato, por në fakt po i humb dhe ato. Problemi që ndron këtu që jemi te pjesa e zgjedhjeve që janë caktuar dhe te Basha. Çështja është që kjo ne si nga pikpamja e interesit publik na intereson një opozitë fort. Patjetër. Në këtë kuptim, Basha për investimin që ka pasur deri tani në Partinë Demokratike, për faktin që grupi aktual parlamentar që përfaqësimi i lartë i kësaj partie është një prodhim i tij dhe është një listë e tij. Pra, ne nuk mund të sot me interën të lapsit ju, flas për opozitën në përgjithësi, ta përjashtojmë Bashën nga të themi të largohu, ik, je i dështuar, jo, jo, se është investim gjithë në këtë partie. Mos ta mbaroj. S'është kjo. Sepse tash në vend që të vëni, në vend që të vini vetë ato nxirrni syt, pastaj do bën dhe opozita do të bëjë më dobët akoma. Deputet në parlament, deputet shumë i mirë në siguri. Duhet ajo që kërkoni ju, ajo që ka të drejtë, po dhe i drejtohem sot për ato. Ne bëjmë gjithë bota, mos është normale fare. Ka profil të lartë publik dhe politik, është kjo që gara, një garë ndershme në Partinë Demokratike. Kush ta meritoj? Basha s'mund të përjashtohet. Basha s'mund të përjashtohet. Basha s'mund të përjashtohet. Kjo është pjesa e juaj. Garë një ndershme. Dhe garë një ndershme dhe fitoj një miri. Se vlen kjo debat? Kjo debat vlen sepse opozita është në një situatë dhe kjo është problem.